Dy dytë pas një gjarës aksidentali që i mori jetën 28 vjeqarin nga Majqedoni e Veriut, por me banim në Zvicër Aydin Mustafi, policia ka proceduar penalisht të tansi në rëhë 38 vjeq me dëtyrë përgjegjës mirë mbajqës dhe shtetasi në rësë 29 vjeq me dëtyrë administratori hotelit për vepran penale, shkelje regulave të mbrojtjes në punë. Në vijim të dokumentimit të plotë një gjarës ndodhur në bulevardin të shmorot e kombit, ku aksidentalisht rënga lartësia hotelit, ku që ndronte përpasoj ndrojjet shtetasi AM 28 vjeç. Specialistët për hetimin e krimit në komisariatin e policisë numër 1 referuan materialet për shtetasin RH 38 vjeç me detyrë përgjegjës i mirëmbajtjes dhe shtetasin RS 49 vjeç me detyrë administratori i hotelit për veprën penale, shkelje rregullave të mbrojtjes në punë, njoftoi policia. Materialet i kaluan prokurorisë rreth gjyqësor Tiranë për veprimet më të mëtejshme. Ngjarje rënë të regjistruan mbrëmjen e të premtes Aidin Mustafi 28 vjeç, u Vjetëm pas i rënë nga kati 5, 28 vjeçari ka qenë i mbështetur në dritare dhe janë këputur hekurat e balkonit e përpasoj ka rënë nga kati 5.